Pronari i këtij biznesi në kombinat të Tiranës përfundojnë në pranga për vjedhje të energjisë elektrike. Operacionin e ekspertëve të OSHE-s dhe policisë së shtetit kundër lidhjeve të paligjshme e inspektoi zëvendës kryeministri Niko Peleshi. Ky është një rast tipik në fakt se si një biznes duke vjedhur energjinë elektrike jep mundësi konkurrencës pandeshme me të gjithë bizneset e tjera që rrethojnë. Kështu që ky është qëllimi, nuk është qëllimi thjesht edhe vetëm të realizojmë një aksion. Qëllimi është të fillojmë punën me një mentalitet të ri kur shteti dhe ligji duhet veprojë barabartë për të gjithë. Sa më shumë që vepron shteti ligjor, aq më shëndetshme është ekonomia, aq më shumë mundësi do të ketë qeveria, shteti, bashkia, e pse jo, për të realizuar më shumë investime, për të përmirësuar infrastrukturën, për të ndërtuar rrugë. Policët e pranishëm i garantojnë se përveç mbështetjes së qeverisë kanë dhënë të qytetarëve të ndershëm. Është një aksion shumë i rëndësishëm për të gjithë, edhe padyshim që mbështetja e operatorit është e rëndësishme, sidomos nga forcat e policisë, edhe institucionet e tjera, organet e drejtësisë, ne shpresojmë dhe besojmë që do bëjmë punën e tyre. Sot të vjedhësh energjinë elektrike, duhet kuptohet, është njëjtë sikur të vjedhësh një mall te ky mini marketi. Kështu që vazhdoni punën me profesionalizëm, keni mbështetjen dhe inkurajimin jo thjesht të qeverisë, por të gjithë qytetarëve, të cilët janë në fakt shumica. Shumica janë ata që duan shtetin, duan ligjin, janë ata që respektojnë detyrimet e shtetit. Sipas qeverisë, operacioni kundër vjedhjes së energjisë do të vazhdojë deri në rikthimin e lishmërisë në këtë sektor.